Islami në përmjet haditheve 7 Mirëmbajtja e trupit dhe pastërtia Si pas e buhur ejres, i dërguar i Allahut pa që a qofë bitë e ka thërn O ju njerës, Allahu është i pastër dhe pranon vetëm ata që janë të pastër Si pas e buhur ejres, i dërguar i Allahut ka thërn Pastrimi i flokve dhe i trupit në gjdo 7 ditë është një drejt e Allahut mbi muslimanët. Si pas e buhurejrës, i dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë e ata që kanë flok, letë kujdesen për to. Si pas e buhurejrës, i dërguari i Allahut ka thën, pes gjera janë nga natyrshmëria, synetia, pastrimi i vendeve të të tërfshme, pastrimi i sqetullave, shkurtimi i mustaqeve dhe prerja e thonjve. Si pas trasmetimit të berse e leslemit, i dërguari i Allahut pa që e qofën bitë ka thënë, në ditën e kiametit, metit, as një robë nuk do të mund të rëvizë para se të pyetet se ku e ka hargjuar jetën, qëfar ka vepruar me diturin, ku e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar pasurin, si dhe trupin ku e ka vjetruar. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, knaqe i kur bënd të përngjasime me shembujt nga jeta e përdiqme që ti kuptuaj se cili. Ata që e dëgjonin në asë një mënyrë nuk haronin dhe i kujtonin gjërat me knaqësi. Një dit e i po fliste për pastërtin dhe tregonte për rinjallin me namaz, vetë diesimin, pastribin trupor dhe shpirtror dhe përjetimin e të egzistuarit. Dërguari i Allahut paqja qof mbi të. Kënaqje i kur bënte përngjasime me shembujt nga jeta e përditshme që të kuptoi secili. Ata që e dëgjonin në asnjë mënyrë nuk heronin dhe i kujtonin gjërat me kënaqësi. Një dit a i po fliste për pastërtin dhe tregonte për rinjallin me namaz, vedisimin, pastrimin trupor dhe shpirtror dhe përjetësimin e të egzistuarit. Dhe më pas tha, Mendoni pak për këtë. Nëse para derës suaj, kalon një lumë, dhe nëse peser në ditë hyni dhe dilni në këtë ujë, a do të mbete diçka e papastër në trupin të ujë? Për ata që e dëgjonin me një kujdes të madhë, përgjigja ishte shumë e letë dhe thanë, jo i dërguari i Allahut, nuk mbetet as një gjurë më papastërthije. mori përgjigjen që priste, me një herë e miratoj duke thanë, Ja, edhe pes kohët e namazit janë kështu. Allahu me të i pastron dhe i fshin gabimet. I dërguar i Allahut pa që e qofën bita. Me shembojt e abdestit dhe të namazit, në fakt të rishte vëmëndjen e pastërtisë trupore dhe shpirtërore. Në këtë hadith pastërtin e shprekhte si qelsi i namazit dhe nëse kemi parasysh përfitimet e pastërtisë me abdestin që marim para, gjdo kohë e namaz 5 e erë në dit, nuk do të kemi vështirësi ta kuptojmë pas e trupit, qëtësin dhe rehatin shpirtërore. Pastërtia është baza e fesë islam. Aqësa është i nevojshëm pastrimi shpirtëror, po aqë është e nevojshme edhe pastërtia trupore, sepse është e dy anshëm. Feja islame nuk lejon për qëndrimin e një anshëm të pastrimit vetëm të anës shpirtërore duke anashkaluar truporen dhe anasiltës. Shprejhja e të dërguarit Allahot pa që a qofën bitë, pasërthia është gjysma e imanit, të regonë rëndësina abdestit si pastrim trupor dhe shpirtëror. Imani dhe adhurimet mundësojnë përfitimin e pastërtis shpirtëror, por në të njëtën kohë pastrojnë nga të gjitha pa pastërtit trupore dhe shpirtëror. Për të kuptuar se trupi dhe shpirti nuk mund të ndahen, duhet të dëgjojmë këtë mesaj hyjnor që i erdhi qysh në filim të pekaberis të tërguarit Allahut pa që a qofën bitë. O ti, imbështi jelë, o Muhammed, qohë dhe paralajmëro, zotin të ndë madhërojë, petë ka të tua pastrojë dhe largohë nga ndyrësia, adhurimi idhujë. Këtë realitet hyjnor, i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë, e ka shprehur në hadithet. O ju njërës, Allahu është i pastër dhe pastron vetë të mgjerat e pastër. Allahu është i bukur dhe do të bukur. A i ka theksuar rëndësin se muslimanët si kur se lënë për shtypje me moralin e tyre, edhe ma anë e jashme trupore duhet kënë pamjet të bukur. Këto realitete pegamerike janë përjetësuar në për librat e aditheve, sepse me njëherë pas temave të imanit, vinin temat e pastërtis, duke ndikuar shumë në përvecimin e ndërgjeqësimin dhe pastërtis në shëqërit muslimane. Trashëgimia pejgamberike e të dërguarit Allahut pa që e qoftë në bitë, ka shumë shembuj, këshilla ose rekomandime për besimtarët se si duhet të përmbushin këtë detyrë i dërguar i Allahut pa që e qoftë në bita, duke depërtuar në gjdo im të si të shokve të vetë, vet, si kurse një prind, u a ka sëqeruar për mbajtjen e pastërtisë dhe i kam suar me kujdes, i ka këshiluar që të kenë një trup të mirë mbajt ur falë pastërtis ditore apo javore. Filimi i këti procesi është mirë mbajtja dhe pastrimi i duarve dhe i gojës. I dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të e kishtë e bërzakon që pas pirje se qumshtit, ta shplant gojen dhe ka than, bereqeti ushqimit është në larjen e duarve dhe gojës pas gjdo ngranje, duke të reguar se për të qenë i dobishëm ushqimi në trupin e njëriut, duhe që pas ngranjes të pastroheshin goja dhe duar. Me fjalët, në duar të atyre që ende egziston era ushqimit dhe me to shkon të flej duke mos i pastruar dhe gjatë gjumit, nëse i bëhet dëm nga ndonjë insekt, për këtë shkaklet le të fajsoj e vetëm veten. I dërguari Allahut, pa që e Allahut paqja qoftë mbi të bitë, thekson se nuk mund të pushojnë në paqe dhe siguri ata që nuk i pastrojnë dhëmbët dhe gojën pas ushqimit, sipas rekomandimit të të dërguarit të Allahut paqja qoftë mbi të. bitë, Një besimtar i cili çohet në mëngjes para se të fillojë punën, puna e parë që duhet kryej është pastrimi i duarve sepse personi gjatë gjumit nuk mund të kontrolloj dorën e vetë. Në një hëdith theksohet se pastrimi i gojës, hundës dhe dhëmve, shprejet si një kërkes natyrore. A ishe thështë e se puna e parë që bënde i dërguar i Allahut pasi hynte në shtëpi, ishte përdurimi i misvakut. Madje edhe u dhejfja, trasmeton se pasi qoj në mbrëmje për namaz, e pastron të gojën. Pastrimi dhëmve në gjdo namaz, si zakon është bërë me shprejhjet e hadithit, ta dhja që u tim nuk do t'i vind e rënd, do t'u urdhëroje që t'i pastrojnë dhëmbët në gjdo kohë namazi. Nëse kemi parasysh se në kohën e të dërguarit Allahut pa që e qofë mbi të, namazi zbatoj në formë shëqërore, atere do t'i jetë më e qartë në djeshmërije e ti ndaj qështjesë, duke pasur parasysh kujdesin dhe shqetsimeve të ndryshme të gjematit. Të i pastër dhe i mirëmbajtur është një kërkes njerëzore që mundson pajtu e shmërin me veten dhe me mjedisin ku jeton, në të njëtën kohë të regon dignitet kërshi vetes dhe mjedisit shëqëror. Ata që e pranonin islamin kras shqiptimit të shahadetit, duhet të mërnin gusëll sepse është një piesë rëndësishme e mirë mbajtjes të trupit. Gusli është konsideruar si e drejtë e Allahut ndaj robit vet. Por pas marrëdhënieve intime dhe kushteve të tjera që obligojnë guslin, edhe pastrimi minimumi i një herë në 7 ditë është një drejt e drejtë e Allahut ndaj robit vet. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Pastrimi i flokëve dhe i trupit në çdo 7 ditë është një drejt e drejtë e Allahut mbi muslimanët. Në këtë kontekst, dalja jashtë në shoqëri duke u parfumuar Ishte një tradite të dërguarit Allahut pa që qoftë mbi të që të regon të nderimin e ti kundrejt familjes dhe mjedisit vetë. Ashtu si në adhurimin e quajt urzekat, po që se mendojmë se drejta e Allahut do t'ishte mundur të barazohej me të drejten e robit, dhe përtimi në mesin e njerëzve në shoqeri duke qeni pastor dhe të mirëmbajtur mbajtur do t'ishte një ndjenje përgjësi sociali. Ata që dalin në shoqeri të papastor të regojnë për buzin dhe shoqerisë, duke anashkaluar këtë të drejtë të Allahut. Para lajmërimi nda i shok vetë vetë që mos të afrohen gjamis pas ngrënjës së qepës dhe hudrës, zbukurimi dhe parfumimi me erra të mira gjatë ditës, sa dhurimit për bashkët dhe kërkesa e pastrimit të gojës dhe të dhëmve, rjedhin nga fakti se lidhen me të drejtën publike, madje edhe prej atyre që me erën e djersës e shqetsonin gjëmatin gjatë namazit gjumas, kërkoj që të lahen dhe të parfumohen. Ata që vepronin në përputhje me këshillat e të dërguarit Allahut paqja qof mbi të, duke përfituar vlerësimin e njerëzve në të njëjtën kohë do të fitonin edhe kënaqësinë e Allahut, sepse i dërguari i Allahut kishte thënë Kush lahet prej jush në ditën e gjumë dhe më pas vesh rroba të pastra dhe nëse ka parfum parfumohet dhe më pas vjen në gjumë, atij do t'i falen gabimet e bëra prej gjumës kaluar deri në këtë gjumë. Një ndër qështit e tjera ku a i të regon dhe kujdes të posachem, ishte edhe mirë mbajtja dhe kujdesi për flokët. Në mënyrë të jeshtë zekonshme dhe të përmbledhur i dërguari i Allahut pa që e qofën bitë e ka thanë, ata që kanë flokë, leti pastrojë, kujdesa. Edhe kur ishte në i ti kafë, i ka dhe në rëndësi të madhe pastërti së flokëve. Ashtu si që është kujdesur për vetën, po ashtu është kujdesur edhe për rethin në cilin ka jetuar, duke u kërkuar njerëzve që të jenë të kujdesshëm. Madje ata që kanë ecur me flokë të shprishur i ka qortuar. Një ditë ishte duke qëndruar në mesgjit me ashabët. Kur u mat të ulej edhe njëri me flokë të shprishur, të cilit i tha: "Dil, rregulloi flokët dhe më pase e ja pas e ia përsëri." Pasi është rregulluar dhe është kthyr, kishte thënë: "A nuk është më mirë që dikush për ju të vi këtu me flokë të rregulluara?" se sa me flok të shka për derdhura si shejtani? Me këtë analogjit të përngjarjes me shejtanin ka simbolizuar degenerimin e nderit dhe prishin e bukuris natyrore të trupit njëriut dhe në të njëtën kohë të regonte se ishte një imajas pak i bukur. Si pas asaj që trasmeton Gjabir i bën i dërguari i Allahut pa që e qoftë në bitë, njëherë pas pa një njëri me flok të shka për derdhur, kishte pyetur, Ky njeri ja nuk ka gjetur diçka për të rregulluar flokët. Në të njëjtën mënyrë, pas takimit me njëri që i ka pasur rrobat e papastra, ka thënë: "A nuk ka gjetur diçka që t'i pastrojë rrobat ky njeri?" Me këtë ka kritikuar njerëzit që kanë hyrë në shoqëri me pamje të shëmtuar për shoqërinë. Mirëmbajtja dhe pastërtia trupore është një cilësi e natyrshme që kërkohet nga çdo njeri. Në aspektin e eliminimit të saj do të hasim në dallime ndërmjet traditave dhe shoqërive. Feja islame si fe e lindur me njeriu, gjithçka e shëmtuar tek njeriu nuk e pranon si të mirë. Në këtë aspekt, në sunetin e të dërguarit Allahut paqja qoftë mbi të, në mësimet e tij për pastërtinë trupore mund të haset çdo detaj, duke filluar prej pastrimit të vendeve të turpshme e deri në prerin e thonjve. Pe i kamberi i fundit i njerëzimit me fjalët, pes gjera janë nga natyrshmëria, synetia, pastrimi i vendeve të tërpshme, pastrimi i sqetullave, shkurtimi i mustaqeve dhe prerja e thonjve, sqaron në vujen për kujdesin e regull në dhe trupit dhe ka urdhruar që asabët bëti jenë kujdeshëm në përmbushen në kohë dhe në respektimin e këtyre këshilave. Pastërtia e trupit dhe zbukurimi i tij në fakt buron prej natyrshmërisë njerëzore, e cila është e bukur dhe prej dëshirës së tij kundrejt mjedisit që të prezantohet si i bukur. Por njeriu nuk është i pakufizuar dhe i lirë në ndërhyrje në trupin e vet për hir të që të duket më i bukur. Ndërhyrjet estetike të panevojshme janë në kundërshtim me traditën e të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të. Ndërhyrje trupore që nuk kishin justifikim mjekësor, ndërhyrjet për të realizuar diçka që do të jetë në kundërshtim me natyrshmërinë trupore, dhe të gjitha ndërhyrjet që ndikojnë në perceptimin e gabuar të mendimeve dhe ndjenjave tek njerëzit, siç janë tatuazhet në trup, shtimi i flokëve duke marrë nga të tjerët, hollimi i dhëmbëve, heqja e vetullave, për hir të bukurisë jashtme dhe deformimi i asaj që ka krijuar Allahu, i ka dënuar. Këto ndërhyrje janë largë mirë mbajtje së trupit natyrshëm dhe pasër. Për fatë të keqë, po kuptimi aktual që gruan e konsideron si objekt seksual, duke abuzuar me trupin dhe joshin seksuale, nuk nje kufi. Kohë fundit për njësimi i gjinive me njëra tjetërën është bërë obsesion dhe kërë realitet të regon se njëri u bënë në mënyrë të pa drejtë dhe të pa kufishme, ndërhyrje të loj lojshme. I tërguar i Allahot personat që dëshironin ti për gjinis tjetërë, i ka dënuar, madje për ata bura që dëshirojnë të marrin formën e një gruaje, i tërguar i Allahut pa që e qofë bitë, ka kërkuar dëbimin e tyre nga shoqëria. Trupi është një amanet i dhën njeriut nga Allahu i lartë madhruar. Trupi e shoqëron dhe bartë në gjdo vend shpirtin. Urdhri i Allahut, ne me dë vërtet njeriut kemi kryuar në formën më të bukur, të vlerën e ti. Allahu duke kryuar njeriut, u është drituar ëngjive duke them. Kur zoti ytë u tha ëngjive, unë dhëtë kryoj një njeri prej baltës fatë të marë nga balta e zezë pa formë. Kur ti japë formën dhe ti fryj prej shpirti tim, ju ti për uleni ati nësegjde. Besimtari, ashtu si shlergojt nga dëmet që i sielin trupit të ti, po ashtu duhet largohet nga punët që do të vlerësoj si tortura dhe do ta adopsonin trupin e tij. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të e kanë dalur lodhje në bitë, trupit për shkak të adhurimeve. Në këtë kontekst vlen të përmendet thënia e një gruaje me emrin Mujibe bint Bahli për të atin apo për xhaxhain e saj. Gjynieri për shkak të nevojës të kishte shkruajtur tek i dërguari i Allahut. Fillimisht i dërguari i Allahut e pyeti se kush është. Ai i thotë a nuk më njehni o i dërguar i Allahot. Unë jam filani prej fisit të bahile, para një viti isha bashk me ju. Pas i kujtohet, i dërguar i Allahot thotë, vitin e kaluar trupin dhe njërën e kisha më të mirë, por sot të sho se jeni një gjendje të dobot dhe të lodhur. Pas i tregoj se deri në këtë kohë kishtë agjeruar, i dërguar i Allahot i thotë. Kushtë dha lejen që të torturosh vetën? Me këtë të regu se nuk është e drejt që të rezikosh shëndetin për shka që adhurimi. Në të njëtën mënyr, i tërguari i Allahut, sahabin Abdullah i ben Amr i Benasi, i cili dëshiron të të agjeronte, e pararejmëroj duke i thënë, trupi ytë ka të drejt të kti. Në prapavijën e ndalimit të agjerimit që të ditë, agjerimit visal, është mos torturimi i trupit dhe ndjeshmëria ndaj mbrojtjes së drejtës së trupit. Realiteti që mësojmë nga këshillat dhe rekomandimet në lidhje me pastërtinë dhe mirëmbajtjen e trupit është se muslimani duhet kujdeset për trupin e vet, por në emër të estetikës nuk duhet kalojë në teprim, siç ndodh sot. Për ne si individ është shumë e rëndësishme se si dukemi dhe perceptuohemi nga të tjerët. Për muslimanin e rëndësishme është që të mos jetë irritues në mjedisin ku jeton, sepse sikur se mbjell besim me fjalët dhe veprimet e tij, po ashtu edhe me pamjen e jashtme duhet të mbjell siguri dhe paqe. Por më e rëndësishmja është se duke treguar kujdes për trupin ton, vendosim një baraz pesh ndërmjet pastërtisë trupore dhe shpirtërore, dhe në këtë aspekt jemi në paqe me vetveten. Allahu çdo njeri i ka dhuruar një trup të përsosur dhe besimtari që e mbrona manetin e dhenë, do të ndijet mirë në ditën kur do t'ja blugari për trupin e ti, sepse edhe shpirti dhe trupin a hiret do t'i kthehen pronarve të tyre. Lenje e trupit pa ushqim që të duket mirë e bukur dhe ndërhyrja në ndryshimin e trupit nga jo që është kryuar nga Allahu nuk është një karakteristike Moslemanit. Për këta arsye, Njeriu që beson as njëherë nuk duhet të haroj këtë rekomandim të të dërguarit Allahut, pa që qofë mbi të. Në ditën e kiametit, as një robë nuk do të lëviz para se të pyetet se ku e ka hargjuar jetën, qfar ka vepruar me diturin, ku e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar pasurin, si dhe trupin ku e ka vjetruar.